bashkëtoj me ansamblin e këngëve e valëve Kemal Azizi nga Vitia. Këta kanë vite që është jenë pjesë artistike në Kosovë dhe gjitha ndëjë trojeve shqiptare. Kultivimi i frymës popullore në repertoarin e tyre është cilësi e veçantë që ky grup artistësh kanë si mision. Ata sonte vinë me këtë program. Vallja e Delia Gushit, vallja e Gjilanit, vallja e Marhamës. Një nuse presin tri kala këndon me Rita Sahiti. Potpuri, këngë e valle, lojra banitore, i presim në skenë. Thank you.
da, wie die Hülle sind zusammen.